Welcome to Basic Albanian. Shopping phrases in Albanian. Më falni, mund të më ndihmoni? Më falni, mund të më ndihmoni? Ju lutem më tregoni. Ju lutem më tregoni. Ku është? Ku është? Ku mund të gjej? Ku mund të gjej? Sa kushton kjo? Sa kushton kjo? Do ta merja këtë. Do ta merja këtë. Kam nevojë për. Kam nevojë për. Kam vetëm shfletuar. Kam vetëm shfletuar. Kam nevojë për ndihmë. Kam nevojë për ndihmë. Ka ndonjë zbritje për këtë? Ka ndonjë zbritje për këtë? Kjo është e shtrenjtë. Kjo është e shtrenjtë. Mund të paguaj me kartë. Mund të paguaj me kartë. Nuk kam mjaftueshëm para. Nuk kam mjaftueshëm para. Do të kthehem përsëri. Do të kthehem përsëri. Ju lutem, ku është proboshqipja? Ju lutem, ku është proboshqipja? Nuk më pëlqen. Nuk më pëlqen. Kjo është e madhe, kjo është e vogël. Kjo është e madhe, kjo është e vogël. Mund të më ndihmoni të gjej një madhësi tjetër? Mund të më ndihmoni të gjej një madhësi tjetër? Ju lutem, a keni ndonjë ngjyrë tjetër? Ju lutem, a keni ndonjë ngjyrë tjetër? Mund të më jepni një faturë, ju lutem? Mund të më jepni një faturë, ju lutem? See you soon.